Në këtë periudhë, thupiku të Vapës, qyteti Pogradecit është zgjedhur nga mijëra turist si destinacion për të kaluar pushimet. Klima e freskët, kulinaria dhe çmimet më të arsyeshme se në Bregdet, ka bërë që qyteti juglindor të jetë plotësisht i rezervuar deri në javën e parë të muajit shtator. Gjithashtu, këtë vit në qytetin e Pogradecit po aplikohet plazhi me çadra falas në masë mbi 30%. Vizitorët shprehen se janë të kënaqur me zgjedhjen e Pogradecit si vend për pushimet e tyre dhe për shkak të pastërtisë së vijës së liçenit. Sipas dhënave nga subjektet e hotelerisë, vizitorët më të shumë që kanë rezervuar janë nga Tirana, Elbasani, Shkodra, por nuk mungojnë as qytetarët e Durrësit dhe Vlorës. Ndërsa turistët e huaj janë kryesisht nga Gjermania, Kosova, Polonia, Serbia, Greqia e të tjerë. Unë vi nga Amerika, po erdhëm prindit këtu edhe erdha dhe unë, edhe është një surprizë shumë e bukur. Kam ndoshta mbi 20 vjet që se kam parë Pogradecin. Është shumë qytet i bukur, i qetë, koha është fantastike, klima, ajri, ushqimi, çfarë, gjithan për unë jetoj në Angli. Kone pushimeve si përshamë në këtë sezon, vi gjithmonë. Në Angli, si që dinë e juve, është një tjetër klimë, këptondi. Ja, sot bjeshin Angli. Dhe gjithmonë do më thënë, muajt e sezonin të plajët, do në Pogradec. Pogradecit, së do mos, ka një gjithë shumë të veçante, klima, qetësia, si përshamë do dhe liqeni, Pogradecit, jori, dhe shumë i embl, dhe shumë i mirë, do më thënë. Shmimet janë mirë, nuk janë shumë të shtrenta. Në jam prej Tiranë, jam vënu shumë parë në Pogradec. Në moshën që i kena klima është shumë fix për me. Shmime dhja si kanë të mjena. Shmime dhja në daldis të dhëmë për të habit. Kanë të shmime ma shtetë e se në Tiranë bile. Gazë si vitë shumë i pacit. I pastër, kanë verë dorë bashkia. Me këto qadrat në banpunë. Falas. Janë falas? Falas. Edhe lullet për i kam datë mirë, e shumë mirë. Operatorët turistik flasin për një fluks i cili pritet të shtohet në vazhdim për shkak të temperaturave në rritje. Ata thonë se Pogradeci ofron turizëm mix për të gjithë grup moshat dhe ka një ofertë të pasur turistike, jo vetëm për turizmin mjekësor, por edhe për turizmin e natës dhe sporteve. Pogradeci si vjet ka parametrat e dur për turizmin. Akoma nuk ka vajtur nivele që ka qenë në vitet e kaluara, kjo edhe për shkak se sa po është ngrohur. Dhe uji është akoma në pjesën. S'kan filluar dhe pushimet verore të plota, bumi është në gusht, që mbaron administrata dhe fillojnë pushimet. Pogradeci frekuhet nga gjitha moshat. Aktualisht është bërë një si trend dhe kjo nuk duhet jetë, që është për grup moshat, moshën e tretë ose për rekomandime nga doktori, Pogradeci ofron shumë se kaq. Pogradeci ofron gjitha. Dhe grup moshat e reja janë duke e bërë trend Pogradecin për shkak të operatorëve turistik. Operator turistik Pogradec ofron gjithçka që ka një operator turistik në jug të Shqipërisë. Ofron gjithçka që ka një operator turistik edhe në Greqi. Këngëtarët më të mirë, këngëtarët më me famë ofrojnë turizëm ujor, ofrojnë turizëm malor. Ofrojnë personalisht, bëjmë dhe motor show, bëjmë dhe udhëtime me motora. Ofrojnë të gjitha llojet e sporteve për të ofruar sa më shumë njerëz dhe turist, sidomos të grup moshave të reja. Dhomat e plazhit, turizmi familjar, mbetet një ndër më të frekuentuar, por ende nuk ka të dhëna në lidhje me shtretit e turizmit familjar. Sipas dhënave nga bashkia e Pogradecit, rezultojnë të regjistruar zyrtarisht rreth 1800 shtretër të hoteleris, bar, restorant, hotel 41 të til, bujtina 14, bar dhe restorante 77 dhe rreth 1900 banesa me qytetar jo rezident, qytetar që kanë banesa në Pogradec, por jetojnë diku tjetër dhe vinë vetëm për pushime.